3.000 ton kanabis sativa do të prodhohen në Shqipëri deri në fund të këtij viti. Ky është parashikimi i një diplomati të huaj që bëhet publik në një raport të iniciativës globale kundër krimit të organizuar. Ndërkohë sot kryeministri Edi Rama ka lançuar aksionin e ri për verifikim dhe konfiskim të pasurive që vijnë nga rrugët e krimit. Lorat e fatit shkaktoi një dëm më shumë se 375 milion euro ndaj buxhetit të shtetit. Shifra është bërë publike nga kontrolli i lartë i shtetit. Sipas raportit të tij, ky dëm është bërë përmes faturave të detyrimeve të pambledhura në një periudhë 3 vjeçare. Putin hakmerret ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nxjerr urdhrin për largimin nga vendi të 755 diplomatëve amerikanë. Shkak janë bërë sanksionet ndaj Moskës, ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit e ka cilësuar këtë një veprim të paarsyeshëm. Përshëndetje, u njohim më gjithësisht me lajmet. Iniciativa globale kundër krimit të organizuar ka bërë një hulumtim të detajuar mbi tregun shqiptar të drogës. Sipas një raporti të ri bazuar në të dhëna konfidenciale të diplomatëve të huaj në Shqipëri deri në fund të 2017-s, pritet të prodhohen 3.000 ton kanabis sativa. Shqipëria besohet se do të prodhojë mijëra ton hashash edhe gjatë vitit 2017. Një burim i besueshëm diplomatik perëndimor vlerëson se 3.000 ton kanabis mund të prodhohen në Shqipëri gjatë vitit 2017. Kjo gjeneron një sasi të mëdha parash që duket se korrupton zyrtarët e lartë të vendit. Kështu raporton Iniciativa Globale kundër krimit të organizuar transnacional me seli në Gjenev. Në një raport mbi krimin e organizuar në Ballkan, të publikuar së fundmi, thotë se burimi i shumave të konsiderueshme të kanabisit mbërrin kryesisht nga Shqipëria, e cila është vend prodhues. Në këtë raport i kushtohet vëmendje edhe faktit se simbjellja e kanabisit për vite të tëra realizohej në zonën e Lazaratit, e sipas aksionit të ndërmarrë në këtë zonë, kultivimi i hashashit u përhap në zona të tjera të vendit. Më shumë se 1 milion bim kanabis u shkatëruan me sa duket nga policia shqiptare në 2016. Megjithatë, problemi duket se vazhdon. Në të vërtetë, duket se kultivimi i tij është përhapur, thuhet në raport. Po duke ju referuar të njëjtit burim, portat e Shqipërisë, Kroacisë, Malit të Zi dhe Slovenisë në Adriatik janë pikat e kalimit të trafikimit të kokainës në Europën perëndimore. Ka prova të kufizuara për të mbështetur këtë pretendim, bazuar në të dhënat e nxjerra nga sekuestrimi, por nuk mohohet fakti që Bregdeti i Adriatikut është një shesh lojrash për lidhjet e grupeve kriminale të pasura dhe të vjetra në mes të Ballkanit dhe Italisë, pohon raporti. Sipas organizatës Iniciativa Globale, grupet shqiptare nga Ballkani perëndimor duket se kontrollojnë shumicën e rrugëve të trafikut të heroinës që kanë marrë përsipër nga kurdët dhe turqit. Evidentimi pasurive për të konfiskuar parat që vijnë nga bota e drogës dhe krimit të organizuar. Kjo është nisma e re që nis në shtator dhe është lancuar sot nga kryeministri Edi Rama. Kreu i ekzekutivit ka sqaruar edhe mënyrat se si do të filtrohen të ardhurat që dyshohet se nuk janë bërë me punë të ndershme e ligjore. Në shtator do të nisë një tjetër aksion i madh kombëtar në mbar vendin, e që ka të bëjë me evidentimin e më pas konfiskimin e pasurive kriminale. Është momenti që policia e shtetit të përgatitet për një operacion të madh kombëtar, kontrolli të elementeve me rekorde kriminale që janë simbole të këtyre feudeve të kultivimit të kanabisit, por jo vetëm, që kanë statusin e të fortit të zonës dhe që në të mbështetimin tim janë lehtësisht të evidentueshëm. Kryeministri Rama sqaron arsyet se pse ka vendosur që këtë operacion ta shtyjë në shtator, e që do të nisë me një element shumë të thjeshtë, kontrollin e automjeteve që përdorin këta persona. Njëherë me përfundimin apo me rënien e fluksit të turistëve të vihet në zbatim duke kontrolluar automjetet e këtyre personazheve. Të vijen përpara përgjegjësisë për të justifikuar vlerat marrëmendse të automjeteve të tyre. Për Ramën, policia e shtetit e ka shumë të thjeshtë që këtë operacion ta përmbyll me sukses. Kujtesa e policisë shtetit është mjaftueshmërisht e pasur me emra, me bëma, me lidhje.
me lëvizje të këtyre lloj mikrobeve që të bëjnë të mundur një operacion super të suksesshëm të drejtimit. Ndërkohë menjëherë kanë reaguar kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha si dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Sipas Kryedemokratit, nisma e kryeministrit do të ketë si objektiv të varfrit dhe jo kriminalët e vërtet. Ndërsa për LSI-n, kjo është politike pa shpresë për vendin. 2017 mund të cilësohet si një nga vitet me krimin ndërkombëtar në rritje. Sipas një raporti të Europol, mendohet se janë me mira grupe kriminale që po kryejnë aktivitetin e tyre ilegal gjatë këtij viti në vendet e Bashkimit Evropian. Rreth 5.000 grupe të krimit ndërkombëtar të organizuar po veprojnë në vendet e Bashkimit Evropian në vitin 2017. Europol identifikoi grupet dhe vlerësoi se më shumë se 1/3 ishin të përfshirë në trafikun e drogës. Kjo e bën trafikimin e drogës më të përhapur në të gjitha llojet e krimit të organizuar, si krimi i pronës, kontrabandimi i migrantëve, trafikimi i qenieve njerëzore, mashtrimi të aksizave ose ndonjë aktivitet tjetër të paligjshëm. Pothuajse 2/3 të gjithë grupeve kriminale të drogës veprojnë në vendet e Bashkimit Evropian dhe janë të përfshirë në më shumë se një zonë krimi, sipas Europol, dhe kjo shifër është rritur për vite me radhë. Grupet e trafikut të drogës në Europë shpesh përfshihen gjithashtu edhe në falsifikimin e mallrave, trafikimin e qenieve njerëzore, kontrabandimin e emigrantëve dhe trafikimin të armëve. Një vlerësim bazuar në një studim të 17 vendeve të Organizatës për Ekonominë, Bashkëpunimin dhe Zhvillimin sugjeron se rreth $1 miliard vijnë nga pastrimi i parave, duke sjellë një rritje të përgjithshme ekonomike në mes 0.03 dhe 0.06%. 375 milion euro llogaritë dëmi që i është bërë buxhetit të shtetit nga mbosmbledhja e detyrimeve të lojrave të fatit. Kjo është shifra që publikon kontrolli i lartë i shtetit. Shifër kjo e përllogaritur për një periudhë 3 vjeçare. Një rekord i ri është vendosur në lojrat e fatit e kjo jo nga shumat e fituara, por nga dëmi shkaktuar buxhetit të shtetit. Bazuar mbi një raport të kontrollit të lartë të shtetit, plot 350 milion euro që duheshin të ishin mbledhur nga institucionet përkatëse për gjatë periudhës kohore 2014-2016 mungojnë. Sipas raportit të fundit, bëhet fjalë për një periudhë 3 vjeçare, e cila përkon me aksionin që ndërmuri shteti për vendosjen e rregullave në kazino, por që me sa duket nuk rezultoi efektiv as në mbledhjen e detyrimeve të kompanive që i zotrojnë. Por sipas KLSH-s, në listën e dëmeve nuk humbesin pas as Agjencia Kombëtare e Burimeve të Natyrës, me një dëm prej 19 miliard lekësh, si dhe Ministria e Ekonomisë, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes me 2.4 miliard lek. Nga këto dëme financiare, sipas specialistëve, kanë ndikuar shkeljet financiare në të ardhura dhe shpenzime dhe shkelja e disiplinës financiare. Cisterna është ngritur në fshehtësi të plot dhe biznesi nuk kishte marrë asnjë leje për ndërtimin e saj. Ky ka qenë reagimi i Inspektoriatit të Gazit për shpërthimin në një resort të Velipojës ku shënua një viktim dhe dhjetra të plagosur. Pak ditë pas shpërthimit të një cisterne gazi në një resort turistik në Velipoj, ku humbi jetën pronari si dhe u plagosën disa të tjerë, Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial deklaroi se nuk ka pasur dieni në lidhje me instalimin e cisternës me gaz. Në një deklaratë për mediat, Ishti tha se operatori ekonomik ka vepruar në fshehtësi të plot për pajisjen. Inspektoriati Shtetëror Teknik dhe Industrial, pavarësisht se në këtë zonë ka ushtruar shumë kontrolle, nuk ka pasur dieni për këtë instalim, mbasi vetë operatori ekonomik ka vepruar në fshehtësi pa deklaruar aktivitetin e tij. Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial vijon punën intensive të kontrolleve ku vetëm në 2017 janë dhënë 200 urdhër ndalesa. Gjatë periudhës janar-korrik, nga inspektorët e Ishtit janë mbajtur mbi 1400 inspektime, si dhe 200 urdhra ndalese, që në bazë të ligjit variojnë nga 50.000, 200.000 dhe në 500.000 lekë të reja. Ishti u bën apel të gjithë operatorëve ekonomik të mos shfrytëzojnë pajisjen nën presion, pa i certifikuar teknikisht dhe pa i pajisur me dokumentacionin teknik, si dhe konsumatorëve familjar të sigurohen me bombla gazi të kolauduara me gjithë elementët teknik të sigurisë.
Edhe pse dalin destinacione të reja pushimesh, sërish Turqia mbetet një nga më të preferuarat. Sipas të dhënave nga shteti turk, numri i shqiptarëve ka shënuar rritje me 18%. Turqia sa vjen dhe po josh më shumë pushuesit shqiptar, duke sjellë kështu një rritje të numrit të turistëve që e zgjedhin si destinacion veror. Këto të dhëna ka bërë publike Ministria Turke e Turizmit, sipas të cilave për gjatë vitit 2016 numri i turistëve shqiptar shënon një rritje me 18%. Pavarësisht sulmeve nga të cilat Turqia u godit vitin e kaluar, duke sjellë një ulje të ndjeshme në turizëm, vizitorët shqiptar nuk hoqën dorë, madje numri i tyre pati një rritje. Sipas specialistëve turk, ajo çka ndikoi në rritjen e interesit të shqiptarëve për të vizituar Turqinë, ishin ulja e çmimeve të paketave turistike deri në 50%. Shqiptarët në Turqi preferojnë të prenotojnë në resorte me 4 e 5 yje dhe me shërbim all apo dhe ultra all inclusive, ku këto paketa kushtojnë mesatarisht 400 deri në 500 euro personi. Qytetet si Antalya, Bodrum, Kemer dhe Alania janë destinacionet kryesore të pushuesve nga vendi ynë. Le të ndjekim tani thënien e ditës. Tek marrëveshja për qeran e dhomave në plazh duhet përfshirë kushti nëse ndotet deti, mbledh plaçkat brenda minutit dhe nuk të paguaj asnjë lek. Ndërkohë që shteti si garantuesi i pastërtisë në plazhe në rast ndotje, duhet u paguaj ofruesve të deklaruar të ambienteve me qera rimbursim për fitimin e munguar. Rikthehet lëvizja anti-Basha. Këtë herë grupimi ka dalë me një kërkesë për ndryshime statutore në parti. Edhe pse zgjedhjet dhe rikonfigurimi i Bashës në krye të PD-s është një çështje e mbyllur tashmë, grupimi paralajmëron lëvizje të reja në shtator. Grupimi anti-Basha lëvizjen e radhës ka vendosur ta realizojë në shtator, duke bërë një pushim të shkurtër në aksionin e saj për demokratizimin e brendshëm të partisë. Pas zgjedhjes në krye të Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, grupimi e konsideron të domosdoshme ndryshime statuare. Për këtë ne do të punojmë si një lëvizje e strukturuar brenda partisë me një platformë të qartë politike dhe në muajin shtator do të paraqesim një projekt statut të ri për të vendosur më pas nga Kongresi i Jashtëzakonshëm i Partisë Demokratike, jo më vonë se fundi i vjeshtës së këtij viti. Por pikat kryesore për ndryshimet statuare të propozuar nga grupimi anti-Basha kanë të bëjnë pikërisht me mandatin e kryetarit në rast se ai humbet zgjedhjet. Në rast të humbjes së zgjedhjeve parlamentare, kryetari i PD-s të jap dorëheqjen e menjëhershme. Në rast të humbjes së dy palë zgjedhjeve, kryetari i Partisë Demokratike të jap dorëheqje të parevokueshme. Në rast se partia humbet në zgjedhjet e përgjithshme kombëtare më tepër se herën paraardhëse, kryetari i saj të jap dorëheqje të parevokueshme. Në bazë të votave të fituara në zgjedhjet e 25 qershorit, KQZ ka bërë edhe rishpërndarjen e fondeve për partitë politike. Socialistët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim përfton më shumë para për shkak të rezultatit më të mirë se në votimet e kaluara, ndërsa demokratët duhet të kthejnë një pjesë të fondit. Rezultatet pozitive në zgjedhje sillin më shumë para për partitë politike, por edhe e kundërta. Kështu, 5 subjekte politike nga rishpërndarja fondeve do të përfitojnë më shumë para nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në mbledhjen e sotme, KQZ vendosi me 7 vota pro rishpërndarjen e fondeve për partitë pjesëmarrëse në zgjedhjet e 25 qershorit. Afati kohor për kthimin e fondeve nga 13 partitë politike të përcaktuar në lidhjen 2 bashkëlitur këtij vendimi do të bëhet brenda 90 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Kush është dakord? 7 vota pro, asnjë kundër, miratohet ky vendim në fuqi menjëherë. Por kush janë partitë që kanë mundur të fitojnë më shumë para? Listën e kryeson Partia Socialiste, e cila për shkak të votave të 25 qershorit me rreth 28 milion lekë të vjetra, më shumë se sa nga fondet e shpërndara përpara zgjedhjeve. Edhe LSI përfiton më shumë para nga fondet e shpërndara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Megjithse PDI-u siguroi më pak mandate deputetësh, sërish arriti më shumë vota se sa në 2013-ën, duke siguruar kështu rreth 14 milion lekë të vjetra, më shumë se sa nga fondi që kishte marrë përpara zgjedhjeve të 25 qershorit. Edhe Libra, partia më e re në vend, ka arritur të përfitojë fonde për shkak të votave të marra në 25 qershor. Por partia që ka humbur më shumë para për shkak të rezultatit të zgjedhjeve të 25 qershorit është Partia Republikane, me mbi 20 milion lekë të vjetra më pak. Edhe Demokratët, përveç goditjes nga rezultati në zgjedhje,
Tashmë do duhet të kthejnë më shumë se 17 milion lekë të vjetra mbrapsht në KQZ, fonde të cilat do të shpërndahen partive politike që përfituan më shumë për shkak të rezultatit pozitiv. Në bllokun e lajmeve në vijim kemi përmbledhur zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Vazhdojnë të shtohen vatrat e zjarrit në vendin tonë. Vetëm 24 orët e fundit janë konstatuar 5 vatra të reja zjarri. Sipas specialistëve të emergjencave civile, zjarret e rëna deri tani kanë shkaktuar dëme të mëdha në kullota. Vetëm për 24 orët e fundit janë djegur rreth 8 hektar pyje dhe kullota. Qytetarët që jetojnë në Tiranë, Fier dhe Gjirokastër rezultojnë të kenë të ardhurat më të larta se në qytetet e tjera. Sipas Instat, të ardhurat për frym në Tiranë janë 6.799 lekë të rinj, në Fier 5.500 lekë dhe rreth 5.000 lekë në Gjirokastër. Ndërsa qyteti më i varfër me të ardhurat më të ulta rezulton të jetë Kuksi me 3.190 lekë të rinj për frym. Policia e Tiranës dhe Task Forca e OSHE-s vazhdojnë me kontrollet për personat që vjedhin energjinë elektrike. Vetëm në kontrollin e fundit 3 shtetas janë arrestuar për ndërhyrje të palishme në lidhje të energjisë elektrike. Operacion shpëtimi si në filmat hollywoodian. Shpëtohen 10 persona në Keln, kishin mbetur në kabinat teleferike. Krijohet roboti hajdut. Në gjysmë ora arrin të thyej sigurinë në kasaforta. Prokurori publik i Maqedonisë pritet të shkarkohet nga detyra para zgjedhjeve lokale. Qeveria në Maqedoni ka iniciuar procedurën për shkarkimin e prokurorit për shkak të një sër akuzave në adresë të tij për pengim hetimesh ndaj zyrtarëve të përfshirë në veprimtari kriminale. Kryeministri Zoran Zaev pret që prokurori publik Marko Zvorlevski të shkarkohet para zgjedhjeve lokale. Zaev u shpreh se deputetët duhet ta bëjnë këtë para se të merren pushimet vjetore. Numri 1 i qeverisë maqedonase tha se procedurat janë të qarta dhe se ai ka besim në efikasitetin e parlamentit, i cili do të bëjë të mundur që Maqedonia të lëvizë përpara. Qeveria në Maqedoni ka iniciuar procedurën për shkarkimin e prokurorit për shkak të një sër akuzave në adresë të tij për pengim hetimesh ndaj zyrtarëve të përfshirë në veprimtari kriminale. Procedura për largimin e kryeprokurorit pritet të kalojë në kuvend. Zvorlevski ishte pjesë edhe e aferës së përgjimeve të publikuar nga opozita për lidhjet e tij me pushtetin e ish kryeministrit Nikola Gruevski. Shkarkimi i tij po rezulton i vështirë për shkak të qëndrimit të VMRO-DPMN, e cila ka kërkuar që propozimi për prokurorin të vijë nga opozita dhe që zgjedhja e tij të bëhet me 2/3 e votave në parlament. 755 diplomatë amerikanë do të largohen nga Rusia pas një urdhri të prerë të presidentit Vladimir Putin. Ai deklaroi se kjo masë po merret për shkak të sanksioneve të reja të SBA-ve mbi Moskën. Presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar largimin e 755 diplomatëve amerikanë nga vendi, si shenjë hakmarrje ndaj sanksioneve të reja mbi Moskën. Putin ka konfirmuar shifrën e diplomatëve që duhet ta lënë Rusinë deri më 1 shtator. Kjo e çon stafin diplomatik amerikan në Rusi në 455 persona, numër i njëjtë me atë rus në Washington. Ky mendohet se është dëbimi më i madh i diplomatëve të bërë nga një vend në historinë moderne. Sa kaq ka reaguar Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili e ka cilësuar të paarsyeshme dhe për të ardhur keq kërkesën e Moskës për zvogëlimin e personelit diplomatik të Shteteve të Bashkuara në Rusi me 755 persona, e shton se Washingtoni është duke shqyrtuar përgjigjen e mundshme. Kërkesa e Vladimir Putin që Shtetet e Bashkuara ta tkurrin numrin e personelit në Rusi erdhi pas miratimit të sanksioneve të reja kundër Rusisë në 2 nga dhomat e Kongresit Amerikan. Përgjigjja e Rusisë pritet t'i acarojë më tej tensionet mes Moskës dhe Washingtonit, megjithse dëbimi i diplomatëve amerikanë ishte njoftuar që të premten, numri i tyre u bë i ditur të dielën gjatë një interviste të shefit të Kremlinit në televizionin rus. Putin shtoi gjithashtu se Rusia mund të shqyrtojë në të ardhmen masa të tjera shtesë kundër Shteteve të Bashkuara si përgjigje ndaj sanksioneve amerikane. Sanksionet e Washingtonit ndaj Rusisë u vendosën pjesërisht për shkak të ndërhyrjes ruse në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016, një përfundim i arritur nga agjencitë amerikane të zbulimit, si dhe për të ndëshkuar më tej Rusinë për aneksimin e Krimes në vitin 2014. 10 persona mbetën të bllokuar në kabinat e teleferikut në Köln të Gjermanisë. Operacioni i shpëtimit të tyre nuk kishte asgjë ndryshe nga skenat e filmave aksion. Ky dhe të tjera informacione në bllokun e lajmeve nga bota.
Një ngjarje e pazakontë ka ndodhur në Köln të Gjermanisë pasi 76 persona kanë mbetur të bllokuar për orë të tëra përpara se të shpëtoheshin nga forcat zjarrfikse në 32 gabinat e një teleferiku që kalon mbi lumin Reno. Incidenti i ndodhur ditën e djeshme rreth orës 15:30 minuta thuhet se shkaktuar nga një problem teknik në një prej gabinave. Shpëtimi i personave të bllokuar në gabina ka zgjatur rreth 5 orë dhe në të janë përfshirë rreth 100 forca zjarrfikse. Një zjarr masiv shpërtheu në rafinerinë e Shellit në Rotterdam të Holandës, duke detyruar kompaninë të ndalojë të gjitha ngarkesat të paktën deri të martën. Shkaku i zjarrit që përfshiu rafinerinë më të madhe të naftës në Evropë ende nuk është përcaktuar. Raportet e medias ndërkohë tregojnë se një qark i shkurtër mund të jetë arsyeja më e mundshme. Shkalla e dëmtimit të uzinës nuk është vlerësuar ende. Një aksident vërtet i frikshëm ka ndodhur gjatë një gare rrelli në Itali. Piloti i makinës Petro Schiavone ka humbur kontrollin e automjetit gjatë një kthese, duke u drejtuar të pranishmëve që po ndiqnin garën. Por ajo që ka lënë pa fjalë të gjithë, edhe pse pamjet e aksidentit janë vërtet dramatike, është fakti që asnjë person nuk u lëndua, edhe pse makina kaloi mbi kokat e tyre. Videoja është bërë virale pas shpërndarjes në rrjet duke marrë miliona klikime. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit, përcjellim lajmet kryesore në web. Indivi.al, rekord, milionat që fluturuan jashtë bankave për zgjedhjet në Shqipëri. Newsbomb.al, porti i Shëngjinit, një histori suksesi, nominohet në kam për çmimin ndërmarrja më e mirë rajonale. Opinion.al, ndotja, protest para bashkisë së Kamzës. Syri.net, e pabesueshme, në fshatin Les të Prizrenit ka vetëm 2 banor. Lapsi.al, Ministria e Inovacionit flet për shkurtime dhe ristrukturim të administratës në mandatin e dytë. Jeta është qef, jetesa në konviktet e qytetit studenti larg normales. Lirimi Ismail Morinës duket se është tashmë në qendër të vëmendjes së të gjithëve. Federata e futbollit njofton se është angazhuar me ndërhyrje nëpër institucionet përkatëse. Ky dhe të tjera informacione shkurt nga hapësira sportive në vend dhe botë. Lirimi Ismail Morinës është shpyer në prioritetin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Presidenti i Federatës Armand Duka mbetet në kontakt të vazhdueshëm edhe me kryeministrin Edi Rama, duke ju bashkuar institucioneve shtetërore që po punojnë për lirimin e Ismail Morinës. Angazhimi konfirmohet edhe nga prezenca e një personi të specializuar të Federatës pranë avokatit dhe familjes së tifozit, por edhe me nënpunësit juridik të shtetit kroat. UEFA ka zyrtarizuar stadiumin se ku do të luhet ndeshja Maqedoni-Shqipëri. Lajmi është publikuar në faqen zyrtare të UEFA-s në internet, ku thuhet se ndeshja Maqedoni-Shqipëri do të luhet në stadiumin e Strumicës. Ndeshja e vlefshme për kualifikueset e botrorit të Rusi 2018 do të luhet më 5 shtator. Juventus ka mposhtur Romën në penalti në miqësorën e zhvilluar në kuadër të International Champions Cup. Në minutën e 29 kampionët e Italisë kalojnë avantazh me anë të Mandzukic. Roma barazon në pjesën e dytë, ndërsa sulmuesi kryesor Edvin Dzeko i ndodhur i lirë brenda zonës, vetëm sa e shtyn topin në rrjet, duke baraspeshuar gjithçka. Juventus fitoi me rezultatin 5-4 pas penaltive. Rreziku i vdekjes së parakohshme rritet tek pacientët që janë diagnostifikuar si me depresion, ashtu edhe me sëmundjen e arterjes koronare. Një studim i fundit ka zbuluar një lidhje midis sëmundjes së zemrës dhe rënjes në depresion të pacientëve. 27% e atyre që vuanin nga depresioni filluan të kishin këtë problem një vit nga identifikimi i sëmundjes së zemrës. Një studim i ri ka shqyrtuar rrezikun e vdekjes së parakohshme tek pacientët që janë diagnostikuar si me depresionin, ashtu edhe me sëmundjen e arterjes koronare. Sëmundja e arterieve koronare është forma më e përhapur e sëmundjeve të zemrës. Kohët e fundit gjithmonë më shumë studime kanë vënë në dukje efektin e shqetësimit psikologjik ose depresionit mbi rrezikun e vdekshmërisë tek pacientët me sëmundje të arterjes koronare. Një ekip studiuesish në Amerikë kreu një studim në shkallë të gjerë për të hetuar lidhjen midis diagnostikimit me sëmundje të arterjes koronare dhe diagnozës së depresionit. Ata zbuluan se kishte një lidhje midis sëmundjes së zemrës dhe rënjes në depresion pas marrjes së diagnozës. Ekipi ekzaminoi 24.137 pacientë me sëmundje në arterjes koronare. Kërkuesit përcaktuan nëse pacientët kishin depresion ose jo. Në përgjithësi, 3.646, 15% e pacientëve, morën një diagnozë të depresionit gjatë ndekjes së problemit me zemrën.
Këta pacientë ishin në moshë më të re dhe përgjithsisht ishin femra, krahasuar me homologët e tyre pa depresion. Nga të gjithë pacientët e diagnostikuar me depresion, 27% e tyre u zbuluan brenda një viti nga identifikimi i sëmundjes së zemrës, 24% 1 deri në 3 vjet pas diagnozës së sëmundjeve të zemrës dhe pothuajse 37% më shumë pas 5 vitesh. Asgjë nuk është e pakalueshme. Robotët e prodhuar në shtëpi thyen sigurinë e kasafortave në vetëm 30 minuta. Ekipi i hakerave në Colorado e demonstroi gjithë procesin në Kongresin e Piraterisë në Las Vegas. Roboti punon duke zvogluar numrin e kombinimeve të mundshme nga 1 milion në 1000 përpara se të provojë mundësitë e mbetura për të hapur kasafortën. Një grup hakerash ka ndërtuar një robot që mund të thyej sigurinë e kasafortave. Ekipi i hakerave në Colorado ndërtoi një robot që thyen sigurinë dhe demonstroi gjithë procesin në Kongresin e Piraterisë në Las Vegas. Roboti mori rreth 30 minuta për të goditur sigurinë duke zbuluar kombinimin përpara publikut. Roboti punon duke zvogluar numrin e kombinimeve të mundshme nga 1 milion në 1000. Më pas, ai përpiqet të gjejë mundësitë e mbetura. Roboti kushton rreth $200 për të ndërtuar dhe përdor copa të printuara 3D, të cilat mund të zëvendësohen për lloje të ndryshme të kasafortave të kombinuara. Gjithçka nisi kur gruaja e një prej hakerave me emrin Seidel bleu në treg një kasafort që nuk mund të hapej, pasi pronari më parshëm kishte haruar kombinimin dhe e sfidoi atë që të thyente kodin e sigurisë. Ai ftoi kolegët e tij dhe në 4 muaj ndërtuan robotin. U deshën vetëm 15 minuta që roboti të thyente kodin e sigurisë së kasafortës së bler në treg. Robotit i duhet një kohë nga 73 minuta maksimumi, ose edhe deri në vetëm pak minuta për të thyer sigurinë. Shkencëtarët kanë shpresë se dëmtimi i kujtesës nga sëmundja Alzheimer mund të rregullohet. Në rubrikën In Topic ju njohim me eksperimentin e bërë fillimisht tek mind, por që jep dritje shile për përdorim edhe tek njerëzit. Lajmet e showbizit do të ndiqni. Kolumbiani James Rodriguez i ka dhënë fund martesës 6 vjeçare, ndërkohë thuhet se Rita Ora nuk është krejt e vetme. Kolumbiani James Rodriguez është vlerësuar deri më tani jo vetëm për cilësitë e tij si futbollist, por edhe për jetën e tij familjare. Megjithatë, së fundmi është mësuar se lojtari i Bayern Munich i ka dhënë fund martesës 6 vjeçare me modelen Daniela Ospina. Çifti kolumbian është divorcuar zyrtarisht disa muaj pas krizës që përfshiu martesën e tyre. Paparazët mund të ndihmojnë në katapultim drejt famës, por ndonjëherë i kalojnë caqet dhe këtë George Clooney e provoi mbi shpatulla, kur revista franceze Voici publikoi fotot e para të binjakëve të tij pa e marrë përqimin e aktorit. I acaruar ylli i Ocean's 11 ka vendosur ta çojë çështjen në gjykat. Clooney thotë se fotografi kaloi murin rrethues të rezidencës së tij. Nga Jamaica, ku është ratisur për disa ditë pushimesh, ajo ka publikuar foto e vet me pas kënd në krah, por në mediat ndërkombëtare roz thuhet se Rita Ora nuk është krejt e vetme. Këngëtarja e famshme me origjinë shqiptare përflitet prej kohësh tashmë se është në një lidhje me Tyrone, djalin e kitaristit të Rolling Stones, Ronnie Wood. Një grup artistësh polak gjallërojnë një fshat bullgar duke pikturuar grafite në mure. Presidenti Trump duke u intervistuar nga një lop, kancelarja Merkel duke biseduar me një banor lokal dhe mbretëreshën Elizabeth të ulur në një stol të fshatit. Ndiqni për më shumë videon virale.
Publikohen për herë të parë fotot e realizuara në vitin 1967 me artistin David Bowie. Fotografitë e realizuara nga Gerald Fernley për albumin e këngëtarit nuk u bën publike për shkak të mos suksesit të albumit në klasifikimet e kohës. Tremi ton kanabis sativa do të prodhohen në Shqipëri deri në fund të këtij viti. Ky është parashikimi i një diplomati të huaj që bëhet publik në një raport të iniciativës globale kundër krimit të organizuar. Ndërkohë sot kryeministri Edi Rama ka lançuar aksionin e ri për verifikim dhe konfiskim të pasurive që vijnë nga rrugët e krimit. Lërat e fatit shkaktoi një dëm më shumë se 375 milion euro ndaj buxhetit të shtetit. Shifra është bërë publike nga kontrolli i lartë i shtetit. Sipas raportit të tij, ky dëm është bërë përmes faturave të detyrimeve të pambledhura në një periudhë 3 vjeçare. Putin hakmerret ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nxjerr urdhrin për largimin nga vendi të 755 diplomatëve amerikanë. Shkak janë bërë sanksionet ndaj Moskës, ndërsa Departamenti Amerikan i Shtetit e ka cilësuar këtë një veprim të paarsyeshëm. Ju sapo keni ndjekur In News në In TV. Për më shumë juftojmë që ta vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë do të rishihemi.